Ullu njëra aty ta diskutojmë. Kemi një problem me Darkën, që Arbori nuk po pranon të hajë. Tash mami do që t'i bëj një tost të paktën edhe të hajë tost Arbori. Arbori thot më mirë të ndrojmë rolet, thot më mirë të bëj unë një tost edhe ta hajë mami. Kështu do ta lëm zgjidh njërin nga të dyja, ose do gatuaj unë do hash ti, ose do gatuash ti do haj unë. Gatuaj unë. Do gatuash ti vetëm mos të hash. Çfarë do më gatuash? Tost. Një tost? Po. Hajde ta bëjmë. Bora. Ska që mami lëre kështu njërë, ska që mos e mbyll. Okej. Okay. Okej, jeme. Ja ka bërë gati të bukën truni. Ca do bësh tani? Tani po më shalam. Aha. Po djath. E dhe djath, po. E tani vë më djath. Mm-hmm. Po keqa. Po do më vësh edhe një salam tjetër dhe një djath tjetër të luta? Se po. Duha me pak më shumë. Salam të ita. Atë, bravo. Edhe keqapin, qekapin. Hap do të. Okej, okay. Jo shumë, pak. Pak, aq. Tani do i mbyllësh të dyja bukët? Po. Bravo. Tani do t'i fusim të tosti. Tostier, ja. Momenti së vërtetës. Kjo është mrekullueshme. O zot, sa të mirë ke bërë. Faleminderit. E ke bërë shumë të mirë. Çfarë do të bëj mami tashi për ty? Asgjë. Pasgjë, një gjë do ta hash ti tani për darkë. Atëherë do ha fasule prap. Fasule? Po. Po do të bëj një gjë kështu më. Jo, fasule. Po vëmë në drejt. Fasule. Fasule. Fansi më i madhi fasuleve. Po. Vetëm fasule apo dhe pilaf? Pasule. Pasule? Po. Që të më thëmë pasule? Pilaf me fasule? Fasule. Në në këmë. Pacim. Fasule, bravo.